Në Kosovë, kryetarja e gjykatës posaçme, që do të trajtojë pretendimet për krime lufte e Katerina Trëndafilova, tha se ende nuk ka asnjë akuzë të ngritur rreth këtyre pretendimeve, ndërsa nënvizoi se kjo gjykatë do të merret me individët dhe jo me organizata apo etni. Në vizitën e saj të parë në Kosovë, ajo tha se gjykata do të jetë pa anshme dhe pa ndikuar politikisht. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Vllaca. Kryetarja e gjykatës së posaçme që do trajtoj pretendimet për krime lufte në Kosovë, Katerina Trëndafilova, tha të enjtën në Prishtinë se ende nuk ka asnjë akt akuzë të ngritur ndaj ish-pjestarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ajo i bëri këto komente në kuadër të vizitës së saj të parë në Kosovë, që kur në dhjetor të vitit të kaluar u emrua në krye të dhomave të specializuara, siç quhet ndryshe gjykata e posaçme. The specialist chambers have been established to address... Dhomat e specializuara janë themeluar për të trajtuar pretendimet për krime kundër njerëzimit dhe po ashtu edhe krime të luftës, duke siguruar gjykime të drejta dhe të paanshme. Mandati i dhomave të specializuara është që të ndiqen dhe të gjykohen rastet kundër individve dhe jo kundër organizatave apo entiteteve. Zonja Trëndafilova po ashtu siguroi se politika nuk do të mund të ushtrojë kurfar ndikimi në punën e kësaj gjykate. We would like to ensure that the specialist chambers be seen. Do të donim t'ju siguronim që t'i shihni dhomat e specializuara si të pavarura, të paanshme dhe të drejta. Ne nuk do të prekemi nga asnjë lloj ndikimi, ndërhyrjeje apo agjende politike. Gjyqësia nuk shkon me politikën. Pra, nëse dikush mendon se mund të bëj diçka të tillë, gjykatësit e dhomës së posaçme nuk janë adresa e duhur. Gjykata e posaçme është e vendosur në Hagë, qytetin që është mikpritës edhe i tri gjykatave ndërkombëtare, përfshirë edhe atë për krime lufte në hapësirën e ish-Jugosllavisë. Ideja për themelimin e gjykatës së posaçme për krime lufte në Kosovë pasoi hetimet e pretendimeve të të dërguarit në Këshillin e Evropës Dick Marty, raporti i të cilit i paraqitur në Këshillin e Evropës 6 vjet më parë përmban akuza ndaj ish-pjestarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës për rrëmbime, keqtrajtime, vrasje pa gjyq dhe në disa raste marrje me forcë organesh njerëzore dhe trafikim të tyre nga Shqipëria gjatë dhe pas luftës në Kosovë. Në vitin 2011, Bashkimi Evropian krijoi një grup të posaçëm për të hetuar rreth akuzave të raportit Marti. Në fillim të muajit gusht të vitit 2015, Parlamenti i Kosovës miratoi me shumicë votash ligjin për gjykatën e posaçme, e cila financohet nga Bashkimi Evropian dhe do të veprojë në përputhje me ligjet e Kosovës. Hetimet rreth pretendimeve për krime lufte të kryera nga pjesëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës kishin nxitur reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e forcave serbe gjatë luftës së viteve 1998-99. Zyrtarët perëndimor pohojnë se gjykata do të ndihmojë heqjen e rreve të zeza mbi Kosovën. Për Zërin e Amerikës, Edlira Vllaca, Prishtinë.